Shpëtimi i Musait dhe Harunit është si një frymëzim për thirrësat, po ashtu edhe shpëtimi i besimtarëve që ishin me ta, është edhe si një shpresë për njerëzit e dobët, apo jo? Pa tjetër që thirrësit në Islam, që thrasin për të besuar Allahun jetë vetëm, për të besuar ditë e gjykimi, për të besuar mesajën në rojë që sëllë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për testë në rrugën e Allahu, për shpëtuar nga shirku, nga besimet e kota, që njerëzit i bindën Allahu, të falin në mëzë, që ftojnë në drejtësi, ftojnë në moral të lartë, ftojnë për të respektuar prindrit, për të rujtur familjen. Jënë ballafaqim me njerëzit e këqij, me zullumqarët, me kohën tonë, me udhëheqësit, me prisit, që nxishin dyshim këtë çështje të besimit, që përhapin ide të gabuara, që kanë vendosur një sistem pa drejtë dhe shtypin e bojnë pa drejtësi njerëzve, që kërkojnë të shembin vlerat, mos respektojnë prindrit, mos mahen lidhjet farefisnore, mos ketë familje, të mos plotësohen dëshirat në mënyrë të pastë dhe të lishme përmes aktit të martesës, të përhapen veshjet e ulta dhe punët e turpshme. Pra thirrësit në Islam në kohën tonë vërtet janë në një ballafaqim shumë të vështirë. Kanë sfida shumë të rënda, por ky tregim është frymëzim për ta. Ata ky tregim duhet t'u ngrejë moralin. Ata duhet të punojnë fort, ata duhet të bëjnë qëndresë të madhe rrugën e Allahut. Ata nuk duhet lëshojnë pe. Vërtetësin të vendosur rrugën e Allahut të rrecuar. Sepse Allahu le të thotë do t'u jap ndihmë, Allahu do t'u jap sukses. Dhe prandaj Allahu një nga arsyet pse Allahu le të thotë ka bërë ditë shënuar, ditën 10 Muharram është që të jetë si mesazh, të jetë frymëzim për sukses, për fitore, për ngadhnim, do përhapet e vërteta. Do vendosen ligjet e drejtësisë në tokë. Dhe ata që përhapin të kotën, ata që përhapin të jetë gabuara, ata që mështesin të kotën, ata që bëjnë pa drejtësi, ata që nxisin veshjet e urta dhe punët e turpshme, ata nuk do të kenë sukses. Kamerat e tyre do të dështojnë.